Në Pallatin e Sportit Ramazaniale të qytetit të Durrësit janë përqendruar grupmoshat e reja të ekipit basketbolli Durrësek, meshkuj dhe femër, që përkasin sportklubin të UTA. Ku përfshihen 6 deri 14 vjeçar, të cilët janë duke zhvilluar meshin e tyre miqësorë me qëllim evidentimin dhe përzgjedhjen e sportistëve më të talentuar, që do të përfaqësohen në të ardhmen ngjyrat e ekipit qytetit bregjetar të Durrësit, me veterani të arsyeshëm sportive në vend të jashtë. Lidhen me këtë veterani Mikel Marko, trajner i një prej ekipeve pjesëmarrëse, thosë se kjo përzgjedhje është e rëndësishme për perspektivën e sportit të UTA. Kjo është një miqësore ku mendoj që nesër pas nesër do përfaqësojnë ekipin e të UTA-s në kampionatet e para trejave, trive para trive, dhe pse jo nga këtu ku mund dalë dhe në i lojtar për ekipin e parë. Në këtë neshë miqësore, sa ekipe më keni organizuar? Atëherë këtu kemi grup moshat nga moshat 6 deri në moshën 14 vjeç. Trajneri Mikel Marko, duke vlerësuar arritjet e sotme të ekipit të UTA Basket, që ka arritur të përfaqësojë ngjyrat dorsake deri në Ballkan League, falenderon dhe personat që kanë kontribuar në arritje të rëndësishme të ekipit. Ne jemi shoqata e UTA, ku mirënjohja për zhvillimin e kësaj lloj shoqate i takon presidentit zotit Arshiler Gorea, i cili është promotori për zhvillimin e basketbollit dorsak, si dhe një mirënjohje të jashtëzakonshme i takon edhe kryetarit të bashkisë, zotit Van Gjush Dago, të cilët faltë dy persona basketbollit dorsak po ecën dhe po bëjnë diçka historike, ku Durrësi nuk ka marrë pjesë në një kampionat Ballkan Lige. Trajneri Marko ston tifozërit dorsake që ditën e njëjtë të mbështesin ekipin e zemrës të UTA Basket në duelin sportiv të saj me ekipin bullgar që zhvillohet në kuadrin e Ballkan Ligës.